Përshëndetje. Sot do të zhvillojmë një njësi mësimore nga lënda vizatimi teknik me CAT. Pra, emërtimi i programit mësimor vizatimi teknik me CAT, që i përket drejtimit të makinerisë. Kjo lëndë mësimore përbëhet për disa njësive modulare, por ne sot do të zhvillojmë njësinë e fundit modulare, e cila quhet elementet themelore në CAD. I përket të gjitha profileve aksimore të drejtimit të makinerisë. Viti mësimor i parë, qëllimi i këtij programi mësimor është demonstrimi i punës me kompjuter, demonstrimi i veglave në CAD. Njësia mësimore që do të zhvillojmë sot ka të bëjë në dy pjesë: hyrje në punë me kompjuter dhe veglat themelore në CAD. Aktivitetet: demonstrimi i punës në kompjuter, sqarimi i funksionit të programit CAD, definimi i punës me programin CAD dhe përparësia gjatë konsultimit dhe vizatimit në programin CAD. Hyrje në punë me kompjuter. Sot çdo lëmije e punës lidhet me shfrytëzimin e kompjuterit. Pra, kompjuteri është përfshirë në të gjitha poret e jetës, duke përfshirë edhe vizatimin teknik. Metodet e realizimit të vizatimit teknik janë të automatizuara dhe të përshpejtuara mendimin e programeve kompjuterike. Paraqitja e kompjuterit dhe aplikimi i tyre në limite të ndryshme ka shkaktuar edhe ndryshimin e mënyrës të menduarit dhe të komunikimit të njerëzimit. Ndër programet më të njohura për projektimin me kompjuter është paketë programi Autodesk, në të cilin paket bën pjesë edhe programi AutoCAD. Të mësuarit e përdorimit të sistemit CAD është ngjashme me mësimin e gjuhës të re. Ky aplikacion mbështetet në dy forma: në formatin 2D, pra vizatimi në dy dimensional, dhe në formatin 3D apo vizatimi në 3D modelim në hapësirë. Për shfrytëzimin e këtij programi në vitet që shfrytëzuesi të njohë shumë rregulla, komanda dhe vegla. AutoCAD është një program lider në fushën e vizatimit teknik, në atë të modelimeve që përdoret nga inxhinierët, arkitektët dhe në të gjitha industri tjera. Emërtimi i fajlit në AutoCAD mban prapashtesën DVG. Për shembull, në qovë se kemi bën një vizatimi në një elipse dhe ne emërtojmë emi elipsa, në fund prapashtesa është DVG, që do të thotë se kemi të bëjmë me programin AutoCAD, gjithsesi vizatimi në programin AutoCAD. Programi AutoCAD punon në sistemin operativ Windows. Si startohet programi AutoCAD? Startimi i AutoCAD-it bëhet me klikimi të dy fish në ikonën e AutoCAD-it, por mundet edhe përmes menyjes kryesore, gjithsesi Start All Programs AutoCAD. Menjëherë na hapet kjo drejtare, në të cilën kemi disa template, tutoriale, pastaj dokumente të cilët kemi përdorur AutoCAD. Që të fillojmë punën me AutoCAD, duhet klikojmë në Start Drawing. Pastaj na hapet kjo dritare, gjithsi dritarja kryesore AutoCAD. Kjo me ngjyrë të zezë paraqet mjedisin e punës, mjedisin në të cilën duhet të bëjmë vizatimet e caktuara me këtë program, me këtë paket program. Në pjesën lartë, pra në panelin dhe ribonit, janë të paraqitur veglat, pra veglat për vizatim. Tu i kemi edhe të gjitha veglat dhe komandat e paraparë për një vizatim në AutoCAD. Duhet theksuar se vegla kryesore në vizatimin në AutoCAD është command line, gjithsisht vije komandë. Në këtë vij, ne japim komandat, thrasim komandat për realizimin e vizatimit të caktuar. Duhet të theksojmë se një prej elementeve tjera është edhe USS ikon, gjithsisht sistemi këndrejt koordinativ, cili përbëhet në X, Y. Pra, AutoCAD punon në principin e sistemit këndrejt koordinativ X, Y. Pra, në këtë rast e kemi të hapur dritare kur vizatojmë në 2D formatin, pra në 2D pamjen. Veglat themelore në CAD. AutoCAD ju siguron këto mjedise standarde për punë.
drafting annotation pună în 2 dimensionale. Pastai 3D modeling pună în 3 dimensiune. Apo 3D modeling. AutoCAD Classic versiune de para versiune de AutoCAD din Iena. Pra tu faci și pra să ai ce deșirem, adua deșirem te vizatoim în 2D pra drafting annotation. Ne ciortă se. Deșirem ce te vizatoim în 3D modeling. Deci tipim 3D modeling na hape një tritare tjetër i cila i përmban të gjitha elementet për vizatimin e trupave të ndryshëm në hapsir, pra kemi X, Y dhe Z. Element tjetër i rëndësishëm në programin AutoCAD është edhe units, njësia me të cilën traktojmë vizatimin në AutoCAD. Pra, para se të fillohet të vizatohet në AutoCAD, ne duhet të traktojmë njësinë në AutoCAD. A do tjetë në meter, centimeter, milimeter tjetë, a janë barën nga problemi konkret. Si caktohet njësia? Klikojmë në aplikacionin e AutoCAD-it, pra në paraqitje units, apo shkruajmë në vijën e komandë unit, në paraqitje dritarja në të cilën ne përcaktojmë njësi të disa parametrat të tjerë që ja përshtatin punës të në AutoCAD. Pra caktojmë njësinë AutoCAD-it në këtë rast milimetrë. Komanda për definimin e zonës e vizatimit limits. Pra, me këtë komandë, caktojmë kufit e vizatimit, me të cilën ne definojmë dy cilësi në vizatim, koordinatën e pjesës së poshtëm, majtas, dhe koordinatën e pjesës lartë, djathtas. Pra, në vijin e komandave, shënojmë limits, menjëherë AutoCAD-i në afron se komanda e pjesës së poshtëm është 0,0, kurse pjesa tjetër, pjesa e gjatë lartë është 420.197 që i përgjigjet formatit A3. Që të jemi sa më të saktë kur vizatojmë në AutoCAD, në vijën e komandave shënojmë OSNAP, komandën OSNAP, me të cilën na paraqitet kjo dritare, Wireframe Settings. Me këtë ne rregullojmë disa parametra për vizatimet të më të tjeshme që t'jemi të sakë gjatë vizatimit. Në këtë detaj mund të aktivizojmë pika që në shërbejnë, pra endpoint, midpoint, center, pra me endpoint zjedhim skajte më të afër të një objekti, midpoint caktojmë qendrën e vijës, center zjedhim qendrën e rrethit, ju do t'i leconi këto dhe do t'i zbatoni në vizatimet të më të tjeshme. Zmadhimi i pamjes së vizatimit. Pra, kemi rastin në të cilin dëshurim të zmadhojmë ose të zvoglim pamjen e vizatimit. Ajo realizohet përmes dijes së komandës, ku në vijën e komandës shënojmë komandën zoom out. Në shëritin e komandës, pra, ku shënojmë zoom out, apo vetëm shkojmë një zonë dhe enter, out, enter, pra në paraqitet objekti në tërë hapsirë. Në qo se shënojmë center, qëndërzimin e pamjes së vizatimit. Në qo se përdore window, dhënjën e pikave, të diagonalive të drejtkashit gjithsisht si përfaqen në të cilën dum të punë e tjera. Aktivizimi i rjetës ndihmës në ekran gri, pra në qovë se në vijën e komandëve shënëm urdin gri, neve na jepet mundësia që të ndryshojmë hapsirën punëse, pra të vendosim një rjetë apo mos të vendosim, ajo është si pas dëshirës dhe vetë shkrizusit. Kjo komandë mund të aktivizohet edhe nga shëriti i detyrave, green mode, ose me shtypjen e tastit funksional të nga tastatura F7. Paraqitja vizuele i midisit të punës. Kjo do të thotë se midisi i punës të ketë ngjyrën e bardhë, të zezë, apo në çfarë do të dëshirë. Në fillim neve si pam, në hap me ngjyrë të zezë. Ajo është dëshirë e vetë shfrytëzuesit. Por ne, si pas dëshirës, mund të ndryshojmë, si ndryshohet. Pra, duke shtypur në butonin e vegëve Tools, Options, apo në aplikacionin e vetë AutoCAD dhe Options, në hapet dritarja vijuse. Në këtë dritarje, ne mund të ndryshojmë shumë parametra të vetë AutoCAD dhe shumë elemente tjerë të cilët janë të nevojshëm. Shtypim Colors në hapet dritarja vijuese. Pra këtu mund të zgjedhni ngjyrën të cilën e dëshirojmë. Në qoftë se për shembull klikojmë në për ngjyrën e bardhë, e vërtetojmë me OK, na hapet kjo dritare në të cilën pra ne
Prapë mund të vizatojmë si pas dëshirës tonë. Ju faleminderit.